çfarë do të bëni tani në aspektin politik? Pra, me ajsta, unë kuptoj dhe di, për gati 5 vite në mos gaboj, ju nuk mund të keni asë lloj angazhimi politik. Pra nuk mund të mbani asë post funksionar. Jo domosdoshmërisht, por nuk që do të thotë që unë mbaj siç dhe tani jam në kryesinë e Partisë Demokratike, unë mbaj çdo funksion në Partinë Demokratike. Jo, flas jo angazhimin partijak, po flas për angazhim. Po institucional është ashtu, por ndërkohë që çështja është në gjykatë kushtetuese dhe unë besoj që nëse nuk do të ketë një vendimarrje nga ata, do ta zgjidh shumë shpejt në Strasburg. Por pavarësisht kësaj nuk më ka penguar. Çfarë kërkoni ju nga kushtetuesja? Po drejtësi. Po diskutojmë rivendosjen si vendoset drejtësia në rastin tuaj në vend e së drejtës. Duke konstatuar që ishte një proces me shkelje të rregullta të një procesi të rregullt. Që do të thotë çfarë ju detyrohet ju shteti shqiptar? Nuk ju fare të çështja e detyrimit. Minimalisht detyrohet që të prish atë posaçinë që ka bërë për të nuk i rikthen dot ditët, por të paktën të rikthej të drejtën në vend dhe kjo rikuperon pastaj edhe këtë pjesën që ju thoni për mos kandidimin për një periudhë caktuar, se ka një paradoks që unë nuk kam një dënim plotësues, pra në Kodin Penal shqiptar. Okej. Pjesa po themi e ndalimit të funksioneve publike për 5 vite është një dënim plotësues që jepet bashkë me veprën penale. Tek unë nga që donin të më shpangnin nga fushata, se ky ishte qëllimi edhe nga parlamenti, shpikën një marifet ku kjo vepër që jam dënuar unë, prap nuk përfshihet tek veprat që ndalohen nga ligji i dekriminalizimit, por kanë gjetur një histori që për shkak të parashkrimit të veprës edhe dënimit formës së prerë duhet të jesh 5 vjet. Pra është gjitha një përpjekje, po themi, e regjimit për të ndaluar që të përballen zgjedhjes, unë kam mund zgjedhje, do ta them sa herë të mundem të. Pra unë ku kam qenë në zona që kam pasur zona përgjegjësie, kam qenë fitues. Siç kanë fituar edhe betejat publike të çdo rasti që kam denoncuar, përfshi edhe rastin për cilin u burgosa, ku ditën që e denoncova, i denoncuar për me shkoi në burg që atë ditë. Kështu që në këtë kuptim un kam, po themi, nuk më mungon shumë pjesa e pa diskutim që është tjetër hapësirë dhe tjetër vëmendje parlamenti, se për këtë bëhet fjalë kur je në opozit, por nuk më mungon, po themi, as aftësia, as kontaktet, as po them jo mundësia, po idet për të kushtetuesja nuk ju jep të drejtë dhe procesi në Strasburg mund të zgjasë. Me shkoj në Strasburg nuk zgjat shumë, zgjat në kohë. Pra në zgjedhjet e tjera unë do jem. Do të jeni në zgjedhjet e tjera, do të kandidoni. Pa diskutim, nuk për deputet? Nuk bëhet fjalë. Apo keni synime të tjera? Ajo më ndalohet, se të tjerat nuk është të më ndalohen. Për momentin ajo është të ndaluar. Ju e synoni, keni në ambicje se tani çdo gjë vjen me moshë, e kupton? Unë sigurisht edhe me angazhim, edhe me aftësi. Jo, nuk e kisha për ju këtë, e kisha për përgjithësi, po themi. Për një tjetër politikan që është një moshë madhore, larg qoftë sa më e largët dita në aspekt njerëzor, po nuk do të jetë përjetësisht aty. Ju e synoni udhëheqjen e Partisë Demokratike? Është në ambicet tuaja? Unë kam qenë dhe jam në udhëheqjen e Partisë Demokratike, por po themi për qenë kryetari i saj. Po, kjo është po themi tjetër dimension që mendoj që është momenti që kushdo që e ka këtë ambicje, mua më vjen mirë që shihem, po themi, si në publik apo në për studio si potencial. Ka një perceptim për këtë, ndaj edhe unë ta bëj si pyetje. Nuk është, po themi, se kjo më që të jepi pa vërtetë të them që kjo më bezdis. Tregon që gjatë aktivitetit tim, gjatë, po themi, punës, gjatë betejave, kam arritur të tregoj një element shtesë, nuk është se shifet për gjithë kjo, por nuk është ky momenti që unë do të diskutoj për këtë gjë. Është momenti ku të gjithë faktorët opozitar, edhe shoqëria, duhet të bëjë të pamundurën për të kufizuar pushtetin absolut të një njeriu vetëm dhe të një regjimi që duket sikur nuk është e tillë për shkak se ekziston kjo liria e të folurit apo vende apo liria e të lëvizurit, po themi, ndryshe nga e kaluara, por në fakt jemi në regjim dhe duhet gjejmë të gjithë mekanizmat të rëndë mos e shfokusojmë as energjinë as vëmendjen nga kjo betejë dhe po themi kjo lloj shfaqje ambicie nga kushdo në këtë moment do ta devijonte pak sa vëmendje.